trendi i daljes ka ra, totalisht, po thuaj është inekzistent. Natyrisht Gjermania kthen më shumë se Gjermania është edhe destinacioni kryesor. Dhe unë vazhdimisht e kam thënë dhe po e përsëris edhe pse nuk është shumë e kançme për veshin e migrantëve, por vendet e zonës Schengen na e kanë thënë troç që të gjithë gati pa përjashtim do të kthehen. Bota sot po përballet me ekstremizma të natyrave të ndryshme. Dhe ky ekstremizëm i dhonshëm shpeshherë përkthehet në akte të tmerrshme terroriste në botë. Në Kosovë kemi prani të pjesëmarrësve në luftrat huaja, ka qytetarë të Kosovës që kanë marrë pjesë në luftrat huaja në Siri dhe Irak. Ne si shtet dhe si shoqëri nuk guxojmë të mbyllim sytë para një të vërtetë të tillë. Ali e të kogje i prilika da direkt në kažemo ministru šta su još to naše potrebe, dakle potrebe opštine da bi bezbednost bila na još boljem nivou. Por, kjo është edhe një rast shumë i mirë, këtë i ka dha ministri se qëfar janë nevojet tona dhe qëfar janë nevojet për sigurim edhe ma të lartë në komunën tonë.